mbështetje. Unë jam Klida Tani dhe sot do bëjmë testimin e forcës muskulare të muskujve rreth e përsharë artikulacionin glenohumeral. Tani, artikulacionin glenohumeral në të vërtetë ka disa lëvizje që do testojmë, edhe është pak i gjatë në testimin e vetë. Keni fleksion, ekstension, abduksion, aduksioni nuk e testoni, aduksioni mbrapsht nuk e testoni, abduksion horizontal që janë në planin horizontal, ekstrarotacion dhe intrarotacion. Të gjitha këto testime do të shpjegojmë një nga një. Fleksioni e dihet që kryhet nga korakobrahialisi dhe deltoideus tufasciparme. Keni gjithë në leksionin që mund të printoni, keni gjithë muskujt ndihmues dhe agonist. Tani, grada e 3, edhe grada e 4 dhe grada e 5 testojnë për në të njëjtën mënyrë. Pacienti mirë është të jetë i ulur dhe jo në këmbë, që të jetë më i lehtë për atë. Pacienti është i ulur, artikulacioni glenohumeral në pozicionin fillestar është në fleksion të brylit 90 gradë dhe automatikisht është në intrarotacion të glenohumeralit. Lëvizja testohet deri 90 gradë fleksion, nuk testohet deri 180 gradë sa është romi artikular normal, për arsye sepse neve nuk duam të fusim në loj skapulën, sepse e dim shumë mirë që deri 90 gradë është testimi në një farë mënyre vetëm, nuk është tamam që përshin deri 90 gradë vetëm artikulacionin glenohumeral, se gjithmonë skapula futet disi në punë, por mbi 90 gradë, atëherë keni dhe lëvizje të skapulës dhe të kraharorit. Kështu që këshillojmë gjithmonë testimin të bëhet deri 90 gradë. Dhe në intrarotacion. Kështu që e keni këtë pozicion, juve fiksoni skapulën nga sipër gjithmonë, sepse çfarë mund të ndodhë disa herë është që gjerat lëvizjes që pacienti mundoj të kryej fleksion të glenohumeralit, kur nuk e kryen dot fleksionin e glenohumeralit, atëherë mund të ndodhë elevim i skapulës. Kështu që pacienti kompenson lëvizjen duke bërë elevim të skapulës dhe automatikisht duket sikur ka bërë fleksion të glenohumeralit, por nuk e ka kryer. Kështu që juve fiksoni skapulën që mos të keni lëvizje kompensuese dhe mund të fiksoni dhe pjesën e krahërorit që mos të keni rotacione të trungut gjatë kohës që kryhet lëvizja. Pacienti kryen 90 gradë fleksion të glenohumeralit. Nëse e kryen gradën e 3, atëherë testoni gradën e 4 dhe gradën e 5 duke vendosur rezistencë te 1/3 e poshtme e krahut, rezistencë minimale për gradën e 4 dhe rezistencë maksimale për gradën e 5. Nëse nuk e kryen dot gradën e 3, atëherë grada e 2 është pak pozicion i çuditshëm mbase për ju, por pacienti është i shtrirë në pozicionin lateral nga ana që nuk testoni. Krahu që testoni është i vendosur sipër, do themi një drase mund të jetë, një zonë ose një drasë të një farë mënyre katrore që të jetë e drejtë. Pacienti kryen dhe tërheq krahun sipër kësaj drase, juve fiksoni skapulën dhe pacienti thjesht kryen dhe shikoni që krahu është në intrarotacion, kështu që pacienti thjesht tërheq dorën në fleksion. Nëse pacienti nuk e kryen dot këtë lëvizje prap gradën e dytë, atëherë do testoni tkurjen muskulare të deltoideusit dhe korakobrahialisit, të pjesa e sipërme e përparme e glenohumeralit. Vendosni dorën aty dhe shikoni gjatë kohës që pacienti mundohet të kryejë fleksion të glenohumeralit, juve palponi nëse realisht ka tkurje muskulare të deltoideus dhe korakobrahialit apo nuk ekziston fare tkurje muskulare. Nëse nuk ekziston fare tkurje muskulare, atëherë është grada 0. Kjo ishte për fleksionin e glenohumeralit. Shkojmë te ekstensioni glenohumeralit. Ekstensioni glenohumeralit është pothuajse 30 gradë, bashkë me lëvizjen e skapulës mund të shkojë deri te 40 gradë. Pozicioni, mënyra si kryhet, pacienti është në pozicionin pron ose barkas, dora është anash trupit të pacientit, pacienti kryen ekstension të glenohumeralit. Ju gjatë kohës që pacienti kryen ekstension të glenohumeralit, fiksoni skapulën dhe supin që mos shkojnë në elevim. Në të njëjtën kohë, nëse kryhet dot grada e 3, atëherë do shkojnë testoni gradën e 4 dhe gradën e 5 duke vendosur rezistencë 1/3 e poshtme e krahut të pacientit. Për gradën e 4 rezistencë minimale, për gradën e 5 rezistencë maksimale. Nëse pacienti nuk e kryen dot gradën e 3, atëherë do testoni gradën e 2, që është pothuajse e njëjta gjë si me fleksionin e artikulacionit glenohumeral. Pacienti është i shtrirë në anën që nuk testoni, dora është e vendosur në një drasë katrore dhe juve fiksoni skapulën që mos të keni elevim të supit në një farë mënyrë dhe pacienti tërheq krahun në ekstension. Keni parasysh që duhet jetë në intrarotacion artikulacioni glenohumeral dhe jo në ekstrarotacion gjatë kohës që kryhet lëvizja. Pse duhet jetë në intrarotacion dhe për fleksionin dhe për ekstensionin? Kjo është nga aspekti anatomik. Vetë humerusi dhe artikulacioni glenohumeral në pozicionin neutral të ti është në intrarotacion. Koka e humerusit është drejtuar në drejtim posterior.
Në momentin që kryet fleksion mbi 90 gradë, atëherë koka e humerus të rrotullohet në ekstrarotacion. Dhe prandaj testimi deri 90 gradë të fleksionit dhe të ekstensionit bëhet kur glenohumeralis në intrarotacion, që muskujt të futen të aktivizohen maksimalisht në fiziologjinë e tyre dhe anatominë e tyre, sepse vetë artikulacioni glenohumeral në pozicionin e tij neutral është në intrarotacion. Kjo është arsye pse kemi dhe intrarotacion të glenohumeralit në këto dy pozicione. Nëse nuk e kryen dot gradën e dytë, atëherë do palponi muskujt që kryen ekstension të artikulacionit glenohumeral, që është deltoideusit dhe muskujt e tjerë, që është teres majore të tjera, që i keni të shpjeguar, të shpjegojmë dhe praktikisht e video praktike, dhe po, keni parasysh që duhet i palponi afër aksilës dhe pjesët deltoideusit këtu, gjatkohës që pacienti mundohet të krye lëvizjen. Për abduksionin, abduksioni testohet në pozicionin ulur për gradën e 3, 4 dhe 5. Pacienti është i ulur dhe ajo që bën pacienti duhet të ketë fleksion të brylit 90 gradë. Kjo është më shumë për arsye rezistence, duke që të kryen abduksion me ekstension të brylit është më e vështirë se sa ta kryeni abduksionin me fleksion të brylit 90 gradë. Këtu keni më shumë rezistencë nga parakrau dhe dora se sa në këtë pozicion, prandaj flektohet bryli. Kryet grada e tretë pa rezistencë, juve fiksoni skapulën që mos të keni elevim të supit dhe të futet në punë trapezusi, që nuk doni të futet në punë si lëvizje kompresuese. Nëse pacienti kryet gradën e tretë, atëherë shkojnë te grada e katërt dhe grada e pestë duke vendosur rezistencë. Grada e katërt me rezistencë minimale të 1/3 e krahut, dhe nëse kryen pacienti gradën e katërt, atëherë vendosin rezistencë më të madhe për të testuar gradën e pestë. Nëse ama pacienti nuk e kryen dot gradën e tretë, atëherë do testoni gradën e dytë. Dhe grada e dytë në të vërtetë testohet në pozicionin supin. Mund të jetë ose në tokë pacienti, ose mund të jetë te krevati anash. Krevatit dhe pacienti nga aduksion të dorës kryen abduksion maksimal duke tërhequr kraun te krevati deri në 90 gradë abduksion. Jo më shumë se 90 gradë, sepse nuk duam të fusim në loj skapulon, por vetëm artikulacionin glenohumeral. Nëse pacienti nuk e kryen dot këtë lëvizje, atëherë juve do palponi deltoideusin dhe supraspinatusin. Kështu që i famëre këto dy muskuj do palponi dhe do shikoni nëse keni të kurje muskulare ose jo. Në dy gradë e parë. Tani kemi abduksionin dhe aduksionin horizontal, dy lëvizje të cilat në të vërtetë shumë shpesh harrojmë ti shpjegojmë gjatë kohës që shpjegojmë lëvizje të artikulacionit glenohumeral. Në planin transversal keni dy lëvizje, është aduksioni horizontal që do thot krau afrohet e trungu dhe abduksioni horizontal që do thot krau largohet nga trungu juaj. Gjithmonë pozicioni fillestar është në 90 gradë abduksion, dhe që këtu keni aduksion horizontal dhe që këtu keni abduksion horizontal. Aduksioni horizontal mund të jetë deri 125 gradë, abduksioni horizontal nuk është më shumë se 30 gradë. Mund të themi e keni te goniometria te romi artikular të gjitha këto këndet e lëvizjes. Abduksioni horizontal që është një farë mënyrë largimi krahut nga trungu. Grada e 3, 4 dhe 5 testohen në pozicionin shtrir barkas e shikoni që krahu është në 90 gradë abduksion glenohumerali, dhe bryli është në fleksion dhe parakrau është jashtë krevatit. Ju e fiksoni skapulën dhe pacientit çfarë bën, thjesht ngre kraun lart nga krevati dhe bën abduksion horizontal. Nëse mund ta kryej këtë lëvizje, atëherë do shkonin te grada 4 dhe grada 5 dhe vendosin rezistencë të 1/3 distale të kraut. Nëse nuk e kryen nga dot gradën e 3, atëherë pacienti do ulet dhe do vendosi kraun e ti në një krevat në 90 gradë abduksion dhe 90 gradë fleksion të brylit. Dhe pacient në këtë pozicion thjesht do të rreshi kraun për mbrapa, në drejtim posterior. Juve do fiksoni skapulën dhe kraharorin, që mos, sepse shumë shpesh mund ndodhi rotacion i trungut dhe të duke si ku pacienti po bën realisht abduksion, por nuk e kryen. Kështu që keni kujdes që të fiksoni kraharorin, që pacienti bëj vetëm abduksion të horizontal të glenohumeralit. Nëse nuk e kryen dot asë edhe këtë lëvizje, po në të njëjtën pozicion që është pacienti, palponi deltoideusin tufën posteriore për të parë nëse ka tkurje muskulare gjatë kohës që kryet kjo lëvizje. Nëse e pat, abduksioni, fleksioni, ekstensioni dhe abduksioni horizontal janë lëvizje të cilët një nga muskujt kryesor që kryen është deltoidi, muskuli deltoideus, i cili nervohet nga nervi aksilar. Kështu që shumë shpesh nëse keni dëmtim periferik të nervit aksilar, atëherë mund të testoni gjitha këto lëvizje për të parë forcën muskulare të gjithë tufave të deltoidit.
dhe të parë gradën e forcës muskulare të muskulit deltoid. Tani kemi aduksionin horizontal, që është afrimi i krahut përpara. Aduksioni horizontal, muskuli kryesor që e kryen aduksionin horizontal është pectoralis major, të tretë tufat e tij. Gradat 3, 4 dhe 5 testojnë në pozicionin shtrirë supin, ku pacienti ka krahun e shikoni që e ka në 90 gradë, fillon nga 90 gradë abduksion dhe shkon në 90 gradë fleksion. Do të thonë, krahun shkon nga pozicioni abduksionit maksimal deri në fleksion të glenohumeralit. Kjo është lëvizja që kryen pacienti juaj në pozicionin supin. Keni bryllin të përthyer në 90 gradë fleksion dhe fiksoni skapullën, kuptohet që mos të kryet elevimi skapullës, kjo është pjesë normale e të gjithë testimit artikulacionit glenohumeral. Pacienti kryen në gradën e tretë pa rezistencë kundër gravitetit, në gradën e katërt dhe gradën e pestë dhe vendosë rezistencë tek 1/3 e distale e humerusit. Gradën e 4 vendosin rezistencë minimale, kurse gradën e 5 vendosin rezistencë më të madhe nëse mund të kryet grada e 4. Për gradën e 2, e shikoni që pacienti është i ulur. Në të vërtetë pozicioni fillestar do ishte pothuajse është i ulur dhe pozicioni ai do ishte përballë tavolinës ose dyshekut dhe pozicioni fillestar do ishte pothuajse jo 90 gradë 100% abduksion, por pothuajse pak a shumë më afër trupit dhe pacienti kryen aduksion horizontal dhe shikoni duke i tërhequr krahun e tij tek dysheku. Dhe shikoni lëvizjen. Nëse pacienti mund të kryej aduksion horizontal ose jo. Nëse pacienti duke i tërhequr krahun të dysheku nuk e kryen dot aduksionin horizontal, do thotë që pectoralis ose grupi i muskujve që kryen aduksion horizontal nuk e kanë fuqinë e gradës 2. Dhe juve të shikoni nëse kanë të kurje muskulare disi, ka levizi ose jo, dhe vendosni dorën të pectoralis major të gjithë tufat e tini, i famërra afër aksilës, për të parë ka të kurje muskulare ose jo gjatë kohës që pacienti mundohet të kryej aduksion horizontal. Nëse nuk ka të kurje muskulare, atëherë kuptohet që është grada 0 për grupin e muskujve që kryen këtë levizje. Pastaj kemi dy levizjet e fundit që janë ekstrarotacioni dhe intrarotacioni artikulacionit glenohumeral. Të dyja këto lëvizje kanë të njëjtat pozicione fillestare të pacientit. Diferenca normale është lëvizja që do kryej pacienti, por pozicionimet fillestare janë një lloj nga grada 0 deri te grada e 5. Për ekstrarotacionin, nëse do filloni me gradën e 3, e shikoni që pacienti është i shtrirë barkas, koka është në krevat, mund të jetë vendosur në ballë, mund të jetë anuar anash. Krau është në 90 gradë abduksion të glenohumeralit dhe parakrau është jashtë krevatit. Pozicioni fillestar do ishte që parakrau të binte pingull me krevatin. Dhe në përgjithësi mund të vendosni një jastik ose një peshir të vogël poshtë kraut. Kjo për arsye që nëse në raste që pacienti juaj ka protraksion shumë të madh, mos të bjerë krau shumë përpara dhe lëvizja nuk është aq ideale sepse muskujt janë më të tejzjatur se sa duhet. Kështu që vendosni një jastik poshtë të vogël poshtë kraut që krau me trupin të jenë në të njëjti nivel. Kjo është ideja kryesore dhe pacienti nga pozicioni neutral i brylit e çon në ekstra rotacion, e çon në ekstra rotacion para artikulacionin glenohumeral duke ngritur para krahun lart. Kjo është grada e tretë. Juve fiksoni pjesën e humerusit, nuk duhet ta vendosni dorën tuaj tek skapula, sepse te skapula janë ekstra rotatorë. Kështu që nëse vendosni dorën tuaj dhe fiksoni skapulën, do thotë që pengoni muskujt që kryen ekstra rotacion. Kështu që vendosni dhe fiksoni humerusin. Nëse pacienti juaj kryen gradën e tretë, atëherë shkoni dhe testoni gradën e katërt dhe gradën e pestë, duke vendosur rezistencë te 1/3 distale të parakrahut. Për gradën e 4 rezistencë minimale, gradën e 5 rezistencë maksimale. Nëse aman pacienti juaj nuk e kryhen dot gradën e 3, atëherë çfarë bëni? Testoni gradën e 2. Mënyra për testuar gradën e 2 me ndihmën e gravitetit në këtë rast do ishte që gjithë krahu të jetë jashtë krevatit. Pacienti është pronë të jetë në pozicion, por krahu është jashtë krevatit dhe pacienti nga intrarotacion kryen ekstrarotacion të lëshuar. Dora është e lëshuar te krevati dhe kryen ekstrarotacion të artikulacionit glenohumeral. Nëse pacienti realisht nuk e kryen dot as ekstra rotacion të artikulacionit glenohumeral, atëherë juve palponi tek sipër skapulës, ku është teres minor dhe infraspinatusit, dhe palponi nëse keni të kurje muskulare të infraspinatusit dhe teres minor, që janë ekstra rotatorët e glenohumeralit. Kjo është për ekstra rotacionin. Për intra rotacionin, ju thash dhe njerë janë të njëjtat pozicione. Do shikoni edhe këtu, është i njëjti pozicion fillestar si të ekstra rotacioni. Pacienti është pozicionin barkas, fiksoni dhe skapulën, edhe
humerusin dhe pacienti kryen intrarotacion të artikulacionit glenohumeral duke ngritur para kraun nga mbrapa lart. Në përgjithësi intrarotacioni është pak më i vogël se ekstrarotacioni. Intrarotacioni është 70-90 gradë, ekstrarotacioni është 90 gradë. Këto thamë edhe njëherë keni te goniometria. Nëse pacienti kryen këtë lëvizje kundrejt gravitetit, atëherë do të testoni nëse kryen dot kundrejt rezistencës. Kështu që vendosni rezistencë minimale për gradën e 4 dhe rezistencë maksimale për gradën e 5. Kurse për gradën e 2 që testohet në raste që nuk kryet dot grada e 3, atë dora vendoset jashtë krevatit totalisht dhe pacienti mund të kryej intrarotacion duke rotulluar kraun nga ekstrarotacionin e intrarotacion, duke rotulluar kraun me ndihmën e gravitetit. Nëse nuk e kryen dot as të, atë palponi muskujt intrarotator të artikulacionit glenohumeral. Dhe me këtë, këtu keni dhe referencën nga jamar fotot, dhe me këtë slide neve mbyllim leksionin për sot, ju lutem, shkoni te website-i, mund të downloadoni leksionin që keni të shpjeguar atë gjithë muskujt, origjinën, kapjen, nervimin e tyre, funksionin e tyre, dhe çdo pozicion, si duhet jetë pozicioni fillestar i pacientit, fiksimi, rezistenca, ku duhet jetë. Gjithashtu shkoni dhe antarësoni dhe shikoni leksionet praktike ku keni dhe të shpjeguara më detaje me pacient praktik se si do kryhet testimi muskular. Ju faleminderit shumë për vëmendjen dhe shikojeni te videot e ardhshme.